Jam shëndosur tani në këndin e intervjistës drekës, kam tëftuar sot në studion e Ora News, ishë në në e forumit rinor eurosocialist shqiptar, Eugene Qelen, i cili pak dit më parë ka shpalur publikisht largimin nga ky forum, do të diskutojmë sot me të pikrish për arsyet, por edhe për zhvillimet tjera që kanë të bëjmë me qeverisjen. Për shëndetje edhe mirëse vjenë. Për shëndetje vjenë të falenërë për mundësim për të shprejur mendimin tim këtu. Këndëm ishtë diçka për vendimin, për largimin nga freshi, ishte i vendim i momentit, ishte i vendim i menduar, një vendim i menduar gjatë? Zëve vim, do shta në të rive në duhet të regojnë pak më të sinqerë se i pjesë tjetër, do shta kanë interesa mund të më dhaja, por nësë të rive, do shta në këtë kemi e të gudzimi për të të gjërat ashtu si që janë dheri diku. Pa tjetër që nuk e që një vendimi marë brënda një sekondi, Më do të thoshe që arsye pëse u largohet dhe të mendoj fillimisht ishtë se pëse u në futa në një forum, forum pëse u vendosa të angazhohem politikisht një parti. Dhe arsye të ishën që unë të ekzekutoj, ato gjëre që unë mendoj se duhet të ekzekutoj, ato gjëre që u mendoj se nuk nuk, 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 nuk janë vetëm qëllimi, limi, por janë dhe njërzve të njash me mua, njërzve që kanë paka shumë të njëtë interesa me mua. Në poshë nuk kërse kishtë më hapsira për të, për të, të qërë më tek të të lojqilimi fillestar që unë kisha. Për këta rësye ishte të shëtë pashmak shëtë për lërgojshë. Po, si e pekte, si e erdi, si u konkretizua si, si vendim, do me thënë ke patur kontakte me eksponent Parti Socialiste, flasë që nga e, periuda e, e 23 qëshorit prafitores, zjedjeve dhe në vazhdim, qëfar ka ndodhër? Se kërë që temi sinqert, lemi në keshë ishte që ishi moment të para kur para zjedhore, kur vendosën dhe listat, ku u pasë nuk ishte asë një përfajsues të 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 Bondodhi, të të grupimi që ndoshta ka qenë dhe një pjesë e madhe e votave të të, të gjithë koalicionit të majtë. Kështu që kontakti kontakt kontakti fillestar me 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 eksponentë ndryshëm Parti Socialiste, ose kjo pa kënaqësi, është për kësaj pa kënaqësi, fillimisht ndodhi në ato momente. Nuk e mirëpritim, një pjesë nuk e mirëpritim, një pjesë e tham ë këtë gjë dhe deklaruam këtë gjë aty. Të... Brenda pati diskutim sepse nuk ndodhi kjo gjë, por nuk është të ndodhi në një reflektim fort i madh, vazhdum në në, në fushat dhe mbështetëm uh, vizioni që kishtë e partijës të sirisë dhe personalisht e dirama, për të ndryshuar këtë vëndë mbështetëm edhe nuk, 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 nuk e konsideruam si, si ashtë të rëndësishme, për momentin e këndodhe moment, i vëndin atë momentin e qeverisën e kaluar, që për ne, për mua, koma dhe sot vazhdojnë të këtë qëtë një vendim shumë i drejt, ndryshimi, rotacioni që ndodhi, dhe ne pam të arsyshme që mos të bonim një zhurt ma dhe mos të, të, të lergoheshim. Kur duke thënë ne, kosërë dhe vetën time dhe si një pjesë të caktuar të të aty që mund të kishin këto mendime. Pasi ajo që ne kishin si qëllim final, ishtë të përmirësonim vëndin. Bitë gjitha, këj ishte, ishte qëllimi final. Më pas, gjatë gjithë gjithë momentit ku u vendosë që vëndin do e qeverisht të partijës socialiste, ne patëm shpresën se të pakten, vizion njën, fryma njën, i detona, do të kishin hapësirën për të realizuar, jo si teknici, e në kuptohet, nuk është të ne kemi kërkuar asë një herë të kemi qënë si pjesë teknike e qeverisë, por pse jo edhe, edhe nga jashtë, nuk është të thënë e herë që kemi dhe dhe si aktor direkt në politikë bërje. Pasi kjo është si shumë rëndësishme për ne, që ne të diktonin politikë bërje me ide tona, me ndime tona dhe se si zhidhe në qështet. Dhe jo vetëm për rinin, dhe jo vetëm për qështet të, të, të arsimi, dhe jo vetëm për qështi që për kasën dërija, për dhe rinjë, po dhe për gjire më të mdhaja. Pasi ne kemi, kemi vizion të plot, edhe për, për mënyrën si, se si qeverisit vëndi dhe për pensionet dhe për gjishka. E në që ne kemi diskutuar në fresh, e në që ne kemi dashur të ndikojnë për të gërë e dhe të mbarojtë. Ne, ne ne kemi dashur të ndikojmë politikë borja edhe jashtë, edhe jashtë si, si në kuptojtë kjo, duke që ndoshta a i grupim, a i grupim të rishë cili do ishin edhe pse jo baze ideologjike, do, do a ju do vlerësojnë pas dhe nga, edhe nga, nga njërëzit e vjetër, të vjetër në konsiderojnë në moshpë, po të vjetër në kondribute, në kojë që kanë shumë partijës socialiste, ose të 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 si si të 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 socialiste. Vishë më së duket nuk kurse funksionoja e shmirë, nuk funksionoja e shpesë e tjetër ku, ku, ku ne nuk u përfëshim asë në ekzekutimin e vondi, për dhënë atë, atë kontributin tonë, për nuk kurse kanë shumë vetëm këto... Po ti vetë, qëfar, qëfar kërë kërkuar? Kërë kërkuar përfëshire në në administratë, ka patur kërkesa konkrete, i ke pasur i të qarta, pra se qëfar ke dashur të bëje? Që e një herë që duhet heqër këmë endimi i keqë për koncept në karjerizmit. Arsua pëse unë dhe shumë të tjerë, mërë me politikës që ato të kenë të kena si për të diktuar ato gjëre që ata besojnë në politikë, në ekzekutimin e të gjëre që ata besojnë. Në momentin që kjo nuk ndodhë, atë nuk besojnë se ka rësue, për të qëndruar ma aty, pasi qëllimi final është që tjetë të gjëre që besojnë, ato gjëre që me se duen e ekzekutuar, ta ekzekutojnë. Por nuk e nuk e nuk e konsideroj si si një si një Po forumi është prap aty. Freshi është prap aty apo apo nuk, shumë apo, nuk aty, apo nuk funksionon nuk kam, i bie. Jo, jo, pa nuk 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 them që nuk funksionon. Ata do të vazhdojnë të bëjnë përpjekje në tyra ashtu siç e bëmë ne në Brezin ton, por edhe si një moment reflektimi ndoshta por shumë gjëra që si unë si dhe një pjesë tjetër, miqtë e mi, bashkëpunëtorët e mi nuk arritëm dot të bënim, mm -hmm. pra të ndikonim, se shpesh nuk është aq e lehtë të të të, të, të ndikosh në një parti, të marrësh të marrësh njërën do shtë edhe ma aktiv dhe më diktu së të ty. në e borën për pjekën ton, me atë si ton, tonë, me ato mundësit tonë atë limituar ajë sa i kishim, dhe i dikun nuk e rritin. Dhe si i moment e reflektimin, do shtë, nuk besoj se kishim më këtim që të vazhdoja aty. Më në të konsiderë vendim pragmatik kjo, Eugene? Po, pa tjetër që gjithka njëtë është pragmatiste, po pse? Sepse, ja u thash, tha, është syrë pëse unë pak të nuk vendosa të, të, të angazhojmë në i forum politikë, është për të diktuar, për të realizuar edhe gjëre që unë mendoja dhe dhe kjo gjë nuk dhe të keshë kuptuar, se shpeshu kam digjuar që thonjë që shkosa mos të loshta këta thjesht doni një vënd pune apo dhe shkate dhe dhe nuk ka të buj me i vënd pune, ka të buj me, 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 me diktimin e seshfa, me vizionin që ti me se duhet të ketë vëndi, apo ja, nuk duhet të ketë një vënd, ose, ose, ose ardhme a jonë. Kështë që të kuptuar në këtë formë dhe jo thjeshtë si një mundësi për të pasur një punë apo një punë tjetë. Nuk është që e tjetë. Ne nuk kemi shënë dhe asë për të përfituar një, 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 një pozicion të sektuar. Dhe kjo nuk është asë në, në filozofinë tonë, asë në gjishka tonë, asë në identitetinë tonë. Jo vetëm timi, po edhe përfshi e njërës që janë aktualisht në fresh. Unë kam, un kam dhe miqë madhi në freshë, ruaj kontakte me ata. Dhe kjo brezëri që do vinë fresh, uroj që atë, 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 të bëjë atë gjithë që në nuk e borë. Më politikë, Të, të ketë një rol ma aktiv në politikë, që ofte brënda Parti Socialiste, që ofte dhe më gjërë, në përmjetë Parti Socialiste dhe në parlamentin e vëndit, është edhe në ekzekutimin e vëndit. Po, gjatë saj periuda, e ka biseduar me deputet, me eksponent Parti Socialiste, me vetë krye ministrin, qëfar ju, ju është thënë, sepse vetë shteje janë edhe uh, katër në nënkryetar të tjerë të freshë. freshtë. Kjo është e një vendim personal, unë e, e, e konsiderova, ashtu si që u thashë, që nuk dhe kishë në i kuptim fort mathë qëndrimi ma ty pak të para kushte. Mm -hmm. Sigurisht që ata të vazhdojnë betejën për pra ato gjëra që ata mendojnë se duhet vazhdojnë betejën. Sigurisht që gjithë se cili bë logaritë si pas këndë vështrimit të ti. Sigurisht, sigurisht. Flas, flas janë dhe nënë uh, katër uh, nënë kretarë duke qënë se ju gjithmonë keni qëndruar bashkë. Pra ndaj edhe, edhe Elisa pra kretarja uh, që uh, sigurisht keni që një grupë që keni qëndruar bashkë. Por a keni patur takime me deputet me vetë kërëministrin? Qëfar ju është gjatë saj periudet? Ka i qënë, shko se qëfar në dothë, ne nuk është se kemi pasur një varsi ose diktim, ashtë të do shtë mund të hamëndësojët nga partia për në forum. Forum është një forum, një një, një ambjent diskutimi, të të rinjë dhe të marë. Pa tjetër që është forum politik dhe qëllimi jonë ishte që të të, të, të të arinim që fiton të partia socialiste e zjedhe dhe të arinim të të qeveriste vëndin. Këndrejt një alternativet mërësisht të, të mbrapë shtë ka që qeveria e kaluarë. Në patën diskutime, tona nuk kurse ka, ka, ka qënë të nëtyrës diskutime misore, diskutime këshiluse me, me, me antarët e tjerë të partijës socialiste, po që me sa duket, persalisht nuk kurse ishin aqë, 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 fërdënëse, pas edhe mundësitën të limituar, aqë, përshë. Ti vetë, për e sa ko është i angazhuar në Partinë socialiste, dhe si lindje dhe pastaj edhe përfshirja që u përfshqitë në garën e në modelit primare që u zgjodhe dhe nën kretari freshet. Ajo ka gjithë një gartë mërësisht e shëndeshë dhe mendojnë do shtë të se duhet të përbëj dhe bazën e funksionimit ose e një modeli se si duhet të zgjidhe njërzit jo vetëm në brënda partis, jo vetëm në forumit rinor, uh -huh. por edhe brënda, edhe, edhe, brënda, edhe brënda partis socialiste, apo ndoshta shtë edhe, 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 edhe për, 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 për gjithka tjetër ku kemi të bëjmë një gartë. Ishte mënyra më e shëndeshën për të reklamu i detët tua, edhe për dalë pare njërëzë dhe për të të nuk kam këto qëndrime, janë këto e vlerët që më besoj, Por në rrasën vëtë tani në qëfë se me ndoni se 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 javlen kjo kjelloj rrugë, ose jo. Dhe konsiderojë si dishka pozitive atë garë, për atë gjegjësallit, por a i grupim drejtu të ati forumi që, që u kryua, e bërë përpjekën, e vetu nuk du të hedhë poshtë dhe që ne kemi bërë, ne kemi bërë i përpjeke, se të pak të në ka ishen një përpjeke e sinqert, se sa ja dollëm, se sa nuk ja dollëm, është gjithë tjetër përste. Qëfar së nëndë bësht tani, E sigurisht që largimi e sti në nënkuretar i freshtit largon edhe nga ambjendet e partisë socialiste. Qëfar synon të ndëbësh është përforur, në fakt media një afrimi joti me aliancën ku nuk e disë se sa e vërtet është si lajmë. Ja, kërë nuk është e spak e vërtet, se unë nuk është se kam dhe në mbytjet e mi e këtë që shtë nacionalizmit në atë formë si që reklamon dhe aliancë, ku që dhe unë jam me gjithë vizionit dhe filozofi në vet, vetë aliancës, ku që ishte diçka që nuk ishte lidhe me mua, nuk doli nga unë dhe nuk e di se si ka qarkulluar, unë sigurisht nuk dërzojëm. Nuk, nuk do të thotë që lërgimi im nga partijet e socialistë do të thotë se unë nuk do të vazhdoj të, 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 të jap beteja të mija për ato gjërë që një konsideroj si drejtë. Unë do të vazhdoj të bëj këtë, por me informë tjetër, një rrug tjetër tashmë, do të bëj ose jo, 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 edhe rritë e sociale, se sot a i është, a i është, a i është arena ësht, ësht, ku ndodhi shumë diskutime, ndodhi shumë gjëra, por në përmjetë shëqërinë civile, unë i konsiderojë si të shojnë pjesmarë në shëqërinë civile, si, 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 si një moment të reflektimi për, për, për atë që ka pëndodhë për edhe, dhe më në Shqipëri, dhe si një lojë dhe një, një, një mundësie të re për teja se politike, po nuk është vetëm, vetëm politika, politika në mjetë partive politike, cila mund të ketë një lojë një loj benefiti ose një loj ku dihun suksesin në të gjyre që ti do të realizosh. Dhe nuk ka fel në një gjyre personal do të realizosh, por në mësak në të gjyre që ti me ndonë se duhet të bëjë vëndiot në reformat të ndryshme. Me ndonë se shëqire civile është nga gjyre të më të rëndësishme për të vazhdu proces në demokratizimit më të eshme të vënd dhe e besoj. Dhe, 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 dhe ma djeftoj dhe këdo cili nuk është e shë vetën të këpartit politike, të kjo mënyre diktuarit ose tentatives për diktuar politikë bërje, se është me sishë është ndeshme. tjetër që ndoshta nuk kanë shkuar a shmi gjërat me shëqenit civile në Shqipëri që ditë për e viteve, përshë si, si, si e të shëqenit civile cilat jenë bajtur nga nga fondet shëtërorë, dhe këtu ka fjerën për amë shëtësën gjatë uh, agjensia për më mështetën e shëqenit civile që ka, ka shpërndar fondet nga nga e shteti, që kanë që njësë zekon një shumë para, po që ka munguar e impakti për lëdhe lë i gjërësh për ato cilat kanë kan, kan marat o fondet, si dhe për, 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 për shëqenit civile të dryshme cilat ose për përpjeket për ndryshme cilat janë jan bështetur nga, nga donator të huaj. Paka shumë për mendimin tim gjitha këto kanë dështuar, më po mendoj për një shëqëri civilet në tyres që për ato gjyre që ne besojmë se duen realizuar, do jemi vetë në ata që do donojmë leke, do jemi vetë në ata cilë do të mbështesim këti gjyë, si aktor cilë të preken për ato interese cilë të ne do pro reklamojmë se duen të mbrojmë. Me këte që po më thua, duke është një shgënyër lethemi nga politika edhe më shumë anon drejtë shëqëri civilet ashtë më? Qëfar Sigurisht situatët e partit politike nuk është është më shëndechme në këto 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 e të regonë edhe dështimi total që ka, që ka pasur administrimi shtetin 20 të njëzët e pak vite, më sërë pas edhe në përpara. E sigurisht që nuk është e fshet që egzitoj ishë gënjim nga, nga partit politike, për mënyrë se si ato operojnë një vetëm brënda, mardhënët brënda tyre për të marrë vendime, po edhe për mënyrë se si ato kanë, kanë dërituar vëndë, për mënyrë se si janë marrë ato vendime për të dërituar vëndë në informë ose në informë tjetër. E qartë, ndërko, Steve ma Larson, dhe, po. Pa, pa, ma madi nuk është është vetëm politika që nuk funksionon dhe më thënë këtu, po. është tërsi gjithë ambienti, që fëdhe e me djetë, dhe këtu nuk e kam fjallë për e njëzë në po këtion për ju, po kam tërsi, unë ndihem un, i shgënyu edhe, edhe nga medjet, po të shikosh ka i distancim të jazë mes realitetit njërzve edhe medjave, mes asaj që në po shikojmë se si po ndodhë në rrugë dhe mes asaj po shikojmë se si po në apareqit në televizor. është po, është një të shë e frikshme. Në përshikojmë që shpesh uh, njërës të ndryshme arin të diktojnë uh, edhe, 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 edhe lajmet kërësore në për gazeta, edhe lajmet kërësore në për televizorët ndryshme, për të dhënë, për, dhë, për, dhë, për të kërë perceptimet të ndryshme. Kështë që nuk është e që letë të, të mosje si është gënyër si nga realiteti politik, po dhe nga realiteti mediatik që pa tjetër ndikon edhe, edhe të realiteti politik. Të pak të në ora njës përpishemi të jemi të panëshëm edhe të letëthemi të ftojmë këdo në studio, nuk kemi, pa kemi diferencime. Patit e të që... dajë më erdi mirë që i kryoni hapsira, jo vetëm për njërzit që janë brënda politikës, dhe këtë do ftoja të bënda kush dojshë. Ndoshë nuk dhe të gjemi ma shumë nga politika, po të gjemi dhe njërzit tjerë, të gjemi dhe njërzit që janë jashtë kësa e kësa mardhonje politika. Sigurisht, për të bërë një vlerësime dhe për këto 6 muaj qeverisje parë nga optika e një të rio, tashmë. Sigurisht është herët, unë nuk duhet vëndë dyshim se ka diqka. Fakti që unë jem lërgurë nga partijës socialiste... Këtë Kete pa konflikt interesi, nëse dhe në shumë kështu, po par nga optika një qytetare dhe një të rio. Këtë duhet të them që fakti që unë jem lërgurë nga partijës socialiste, nuk duhet të thotë që unë nuk vazhdoj të mbështes projektin e Edi Ramës o për projektin e Rilindjes për tja dalë, për të ndryshuar e këtë vënda, për ndoshtë edhe gjithë koalicionit majtë. Nuk duhet të thotë kjo, nuk Do shta shërët për të thonë, unë urojë që gjërët ndryshojnë dërishojnë samë për para këtë bëmë, pasi realisht jemi një vënd që ka vërtet shumë probleme. Vërtet për ka kemë probleme ekonomike, kemë probleme gjëllë dhe sferë, dhe këtë gjithë pojvojnë njërzit. Dhe kjo ishte e gjithë që unë ju bëra kritik, do shta shumë medjave tjere, që nuk po të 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 nëzirin këtë realitet, do shta nga dikimi mafë që ka politika edhe në medjat ndryshme. Ka një shkuputit frikshme dhe dhe gjërët nuk përshkojnë mirë, se të nuk ka shku mirë dhe i unë vetëm mund të jemi optimist. Po të gjykoj se shfra ka ndodhën, ndoshta është herët. Dhe në përgjithsi, ndoshta për qështet ndryshme, mund të, të japin që ndryshme, po në përgjithsi uroj që të shkojnë mirë, po që kemi gjykim se si ka shkurë shumë herët. Po, thuet që djeli duket që në agim, si ka që në agimi i qeverisë të re për stërlesi? Po, pa tjetëri që është një... Është është një është egzistant pak të në klima ose atmosfera pozitive për të ndryshuar gjërë, për mos të parë gjërët në të mënyrë se si që kam parë qeverit e kaluara. Egzistant ajo tentativa e mirë, si me <tun> thënë vullneti i mirë, po se sa do arit tja dali kjo qeveri, mbetet për të parë, nuk mund të jemi një parë shiku, sepse nuk është se kemi dhaj shumë fakte për të bërë një analizë. Nuk nuk, ndojë se ka ndodhë shumë reforma, jemi në nisë edhe të reformave, qofte edhe nga në idejore, jo më pas e këzekutimi tyre që duhet parë se si do shkoja i. Nga qfar... në idejore, mm -hmm. se si kur ishë ne kemi shumë shumë, shumë ide në nga kështë qeveri, kemi shumë gjëre që, që duhem para, a do realizohen, apo jo? Qëfar të thotë për një të rria, angajimi edhe mundësit për të përfshirë në politikë? Ti ka shumë lethemi e provove duke shkuar deri në uh, shkallën uh, lethemi më të lartë, si në në kryetari një forumi politikë. Po qëfar të thotë, sa e letështë? Unë rojshën këtë vënd këtë sa më shumë të rinjë cilët do do do, do reflektojmë për atë që po ndodhë për edhe, pasi situata nuk është e mirë dhe kjo është totalisht evidente që të nuk është e mirë. Po për këtë gjënë ndo është të të marim për për të marim inisativa, të, të, të dalim për te i konstatimi, se gjithë e kemi konstatu që gjërët nuk po funksionohen mirë, po duhet dalim për te dhe sot ne kemi mjetë për të bërgë, ne kemi rritë sociale që janë, janë, janë të lira në dy kuptime. Janë të lirë edhe edhe pasi nuk kushtojnë shumë, po janë të lirë pasi as kushti nuk të dikton se çfarë do të thuash o ty. Dhe un ka parë shumë iniciativa të ndryshme nga të ri, të, të cilët ja kanë dalë të tentojnë të promovojnë ato gjëra që ata besojnë, se dhe kjo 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 kjo, kjo tentativa për shkakun që un ka parë në projektet sociale duke kriju faqe të ndryshme, të cilat kanë atë identitetin e vet. Se sot manifestet politike nuk do jenë siç kanë qenë dikur, do jenë printuar në një letër, në një libër. Sot manifestet politike nga të po ndodhin në një formë në një formë tjetër po ndodhin në përmjet statuset ndryshën, po ndodhin me të tyre i meme, ku ato kapin një fotografi, bëjnë dhe një përshkim, dhe du të regojnë vlerët e tyre, të regojnë në të që ata besojnë, ose ato gjyre që ata nuk besojnë. Dhe unë doftoja këdo që të merte pjesë sa më shumë, edhe në përmjet të të sociale, pasi rrugut janë të limituara në këtë vënd në shumë format ndryshme, pakëtën të kjoj gjëja në Shqiptarë do të fitojmë këtë betejt, pakëtën të rinë që jo vetëm të konstatojmë, por edhe të majhëm inisiativë, të majhëm hapin, që dhe të propozojmë gjëra, edhe të majhëm inisiativë për të ndryshuar këtë realitet në në fund. Në fund fare, pyetja e të fundit të rinjë të dhe punësimi e dhe ardhë me atyre ti, e kem baruar shkollën, besoj? Po, e kem baruar. Ku barua. e shikon, shikon vetën, se sigurisht që do të punosh diku? Po, pa tjetër, unë kam një mardhën e punë, pasi uh, përkthej disa materiale, mm -hmm. po që punë që unë e bëjnë në shpi, dhe kjo të që angazhimit uh, politikë, Erdi si pasoj një, një, një reflektimi ku nuk është se pranoja shumë realitetet ndryshme dhe shumë situata i shpëndodhin në vëndë. Qështë e punësimit është shë problem të mërësisht i mathë në të vëndë, po unë kam përshëtë besë lidet jesë shumë dhe me arsimin. Edhe me gjëndi e arsimin të Shqipëri ku është një katastrofe vërtet. Unë do shta në përfajt qeveri s'kaluar për të, për të, për të shtuar numër në votave, kemi kryuar jesë shumë vëndë në universitetet, po kjo, kjo nuk është reflektuar edhe meritin e cilësisë të të universitetetve shu i që unë punësimin e shikoj si të mërstisht të lidhur me, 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 me mërstimin. E qartë, të falenderoj për këtë pisa. Falenderi, Zotin Peqe. Isha me ish në ngretarin e forumit rinor eurosocialist shqiptar shkurt fresh, ju gjin qela i cili pak ditë më par ka shpalur pra edhe publikisht lërgimin nga ky forum politik, diskutua mbi arsyet e këti vendimi, por sigurisht edhe për situatën aktuale politike në vend. Në fund të kësaj bisede u kujtoj se për të informuar në gjdo moment të ditës, ju mund të klikoni në adresën ton të internetit oranews.tv. Do të ndahemi këtu së bashku shikua së ndaruar, ju falenderu për të mëndjen,